aktivitet vetëm se vjen një uh, ide nga dikush tjetër dhe jo nga ne Po kur jemi tek NATO e përmendët NATO, nësa është i rëndësishme pasi që ditët e fundit është një fushat që po bëtë për antarësimin e Kosovës në NATO për të përshpejtuar edhe këtë proces, a mendoni se është e gashme Kosova të hynë në NATO, sa është e rëndësishme që Kosova të bëd, jetë faktikisht pjesë e NATO dhe cili do të jetë impakti ekonomik nëse Kosova do të bëtë pjesë e saj? Oj, keni prejkë një temi aftë interesante, vetë fakti që NATO është në Kosovë dhe është një garantus i lirisë në Kosovë, besoj është një, një fakt i rëndësi së pa kontestuar, mi po vërtet në qovë se NATO është këto, atër Kosova duhet tjetë pjesë e NATO-së, duhet të kuptohet që një hap i tilë është i rëndësisë multidimensionale, është i pak kontestuar në aspektin e sigurisë, është i pak kontestuar në aspektin e roli të Kosovës, në aspektin strategik dhe geostrategik, Po mbi të gjithë aspektin e konmik në një shtetë ku kemi naton, kemi investime, kemi prosperitet, kemi atraktivitet dhe përmisim të imajit. E kemi shumë tjesht për ta elaboruar, shqyqon e Shqiprin e pas antarësimit, shqyqon e Macedonin e pas antarësimit, shqyqon e Malin e Zije e pas antarësimit dhe shumë vendit tjera të cilat e kam përjetu, do thotë, një bomë. Dhe definitisht një ndërpikat me kritike në Kosovë për investorët të huaj, është stabiliteti politik mm. edhe në këtë drejtëm në një vend ku është të natu garantus, atër besoj që shumë gjëra do të amarin kaj një vedhë dhe definitivisht do të kryot një mundësi re edhe për bizneset vendore, por edhe për investor huaj, dhe është një motiv shtetë që të tari ta vetin ljumëtur, që vërtet është një partneritet i cili generon efekte pozitive, po vëqantin, në veçan në këto rethana të kryuara pas kësa që pëndohë në Ukrajinë. Veçar janë duke u bërgat.